Jemi rikthyer në breaking, në këto momente do të shkojmë në Bulqiz, atje na pret gazetari Frim Karaj për të na dhënë detaje në lidhje me një ngjarje të rëndë me 100 qytetarë të helmuar, të cilët janë drejtuar spitalit të Bulqizës për të marrë ndihmën e shpejtë. Deri tani dyshohet se shkak mund të jetë uji i pishëm, por gjithsesi çdo gjë është ende e paqartë derisa të dalin analizat e ujit të pishëm, por për të tjera detaje kemi në këto momente Dëfrim Karajn. Dëfrim, përshëndetje. Përshëndetje. Jemi në një lidhje telefonike bashkë, do doja të më jepni disa detaje. Çfarë ka ndodhur konkretisht, simptomat që kanë paraqitur dhe shqetësimet që kanë paraqitur qytetarët e Bulqizës? Po, për sa i përket ngjarjes së rëndë të për dy ditësh, fatikisht në urgjencën e spitalit të Bulqizës janë paraqitur mbi 100 persona, duke parashtuar, duke filluar nga pardje edhe deri më sot në këto momente që po flasim. Fillimisht janë paraqitur më shumë ka pas fëmijë të prekur nga kjo që kanë ardhur me temperaturë, me bardhë dhe të vjella sipas mjekëve të spitalit të Bulqizës. Ndërkohë burime pranë spitalit, po burime jo të sakta, dyshohet se mund të jetë një bakter në ujin e pishëm, në tubacionet e ujit të pishëm. Aktualisht po merren masat dhe po vijon puna për analizat. Ke marrë një informacion, Dëfrim, se sa kohë do duhet që të dalin përgjigjet e analizave të ujit? Po, sa i përket dy analizave që e mbosë dje edhe sot, ka dalë ujë i konsumuar, por dyshohet për një bakter në ujin e pishëm, të gjë e cila analiza bëhet vetëm në Tiranë. Edhe pritet 48 orë që të dalë si analizë. Ndërkohë prefekti Qarku Bibrës në zhvendim sheu ka bërë një thirrje që për këto 3 ditë mos konsumohet ujë i pishëm, pasi është një dyshim. Se edhe vetë mjekët kuptohet se në spitalin Bulqizës. U është ofruar një ndihmë konkrete qytetarëve? Pra se në momentin që bëhet thirrje, mos konsumoni ujë të pishëm, duhet dhënë një alternativë, apo jo? Se jo të gjithë mund të kenë mundësi që ta blejnë ujin e pishëm. Po, në sa i përket në qytet, në dy lagjet e qytetit i ri dhe qytetit i vjetër, banorët kanë filluar ta blejnë ujin prej dje, edhe pas thirrjeve të mjekëve, por gjithsesi ai ngelet për të parë nëse do jetë pjesë e një bakterie në ujin e pishëm apo jo. Nuk duhet harruar se në tubacionet e ushqyerjeve ka pas kontaminime edhe me gjatë viteve, ka pas edhe kontaminime me kanalet e urave të zeza. Qartë. Banorët e qytetit të Bulqizës që kanë kërkuar ndihmë në urgjencën e spitalit, thjesht kanë marrë ndihmë dhe janë larguar, apo ka edhe qytetarë të hospitalizuar? Jo, thjesht kanë marrë ndihmë, kanë bërë thjesht një serum edhe një antibiotik, siç u takon. Kanë dalë, por që nuk ka raste që janë paraqitur edhe janë paraqitur për së dyti në urgjencë. Ka kapacitet spitali i Bulqizës për të përballuar këtë fluks të jashtëzakonshëm? Faktikisht në urgjencë nuk ka shumë kapacitet, pasi janë vetëm 3 shtretër edhe po janë përdorur dhomat e spitalit. Pavionet, po. Pavioneve. Pra po punon me kapacitet të plotë spitali. Tek fëmijë, tek pediatria. Dëfrim, mund të falenderoj shumë për gjitha detajet, besoj do të kemi dhe lidhje të tjera për gjatë ditës së sotme, për të parë se çfarë do të ndodhë. Shpresoj që mos të kemi të tjerë banor të prekur dhe që do të duhet kërkojnë ndihmën e urgjencës spitalit të Bulqizës. Faleminderit. Ndërkohë